Horoskopi ditor e premte 26 janar 2024. Dashi. Përmbahuni nga agresivitetit e pruar dhe këmbgulja. Fal këtyre teknikave të reja, ju do të keni më shumë sukses për të menaxhuar letrat që keni në dorë. Sa i përket çështjeve financiare, ato mund të pësojnë ndryshime drastike. Jo të gjitha prej tyre do të jenë me natyrë pozitive. Demi. Demat më shumë se kujdo, u duhet të bëjnë përpjekje reale personale në jetë. Të lindurit në prill mund të fillojnë të bëhen gati për një punë të vështirë dhe të gjatë. Oreksi juaj do të shtohet, kështu që ju duhet të kontrolloni veten dhe të keni një opinion objektiv për financat. Binjakët. Dita e sotme do të jetë një ditë e keqe për fillime të reja. Pak para darkës veprimet tuaja do të përcaktohen në bashkëpunim me familjen dhe detyrat profesionale. Të gjitha planet tuaja do të bazohen në nevojat dhe detyrat aktuale që mbizotrojnë në sferat e jetës tuaj. Gaforia. Gjatë ditës sotme ekziston mundësia e eventeve të papritura, si udhëtime të shkurtra, humoret e momentit apo ndryshimi i opinionit të partnerëve mbi çdo gjë. Kjo është padyshim koha më e mirë për të nënshkruar marrëveshja fatgjata. Në të njëjtën kohë, ju mund të zhvilloni disa ide unike. Luani. Luanët e lindur në Korik mund të pranojnë përgjegjësi të reja dhe të vështira. Nëse ju jeni një këshillues karriere, rrethanat mund të jenë favorizuese. Megjithatë, ata që do të pëlqenin të shmangnin punët e vështira, do të jenë të detyruar t'i bëjnë ato. Vigjëresha. Ngjarjet e sotme do të refuzojnë me kokëforsi t'i binden logjikës së vigjëreshave. Megjithatë, do të qëndrojnë brenda parashikimeve. Vigjëreshat e lindura në mesin e shtatorit mund të bëhen nervoz, iracional dhe të pavetëdijshëm. Yjet këshillojnë të gjithë ata që janë shenja e vigjëreshës që të kuptojnë kur duhet të qetësohen dhe të gjejnë kohë për më shumë pushim pasi e kanë të nevojshme. Peshorja. Dita e sotme është një ditë e zënë dhe stresuese. Përpasoj, ju nuk duhet të planifikoni asgjë të rëndësishme sot me përjashtim të detyrave të pashmangshme. Duhet jeni të vëmendshëm për sa i përket shëndetit tuaj trupor dhe tregoni interes në mjekime ose trajtime alternativ. Akrepi. Shumica e kohës akrepve gjatë ditës do të jetë përqendruar në detyrat, problemet dhe informacionet që konsiderohen të dhimbshme dhe që sjellin ndryshime në jetë. Është e rekomandueshme që ju të shmangni dorëzimin e deklaratave të të ardhurave, si dhe takimet në godinat qeveritare, me qëllim marrjen e dokumentave të rëndësishme. Shigjetari. Gjatë ditës, menaxherët e shigjetarëve mund t'ju surprizojnë. Nëse ju keni lindur në mes të dhjetorit, ndryshimet tek ju nuk do të jenë shumë favorizuese, përkundrazi. Ju do të mërziteni kur të kuptoni se sa e parashikueshme është situata. Bricapi. Vogëlimat e rastësishme të jetës mund të jenë interesante për ju, dhe nëse keni dëshirë, ju mund të mësoni detaje të rëndësishme dhe informacione të reja. Kontaktet me partnerët tuaj të jashtëm, planet profesionale, çështjet legale, kontaktet me botuesit tuaj dhe shefat mund të ndryshojnë në disa aspekte praktike. Fujori. Një situatë kritike mund të krijohet ose të zhvillohet gradualisht në jetën shtëpiake të ujorve. Ka shumë mundësi që do t'ju duhet të bëni më shumë përpjekje se më përpara, në mënyrë që të stabilizoni jetën tuaj familjare. Peshqit. Edhe pse ju jeni një natyrë e butë, fleksibël dhe e qetë, ju mund të vini re disa cilësi të tjera tek vetja, si kokëforësi, ashpërsi, agresivitet dhe mungesë vullneti për të dëgjuar atë se çfarë të tjerët kanë për të thënë për ju. Duke e nisur ditën me këto cilësi, do të përfundoni duke bërë diçka që nuk i shkon natyrës tuaj.